Alo. Qysh të kam? Mirë ti? Qe, mirë. Po du diçka me të thonë. Ça u bo kështu? E kom një problem, s'po du mo me ty mu konë. Ama pse, ça u bo? Jo, kurgjo, veç thjesht që ashtu e kom kuptu jetën, e kom kuptu që s'po përshtatemi. Oh. Mos më thirr mo, lamtumirë. Ama... Oh. Damn. Ky sen, shkon veç për ty. Ro poshtë edhe. 03 11 2007 Flame Natyra Microphone Records. Listen. Edhe një herë, me fjalën shpirt po drejtona. Për mu është shumë e vështirë se e di qa bona. Ndarjet lypa bash, dit lindjen tonë. Më fal nëse kom gabu, dhimbja është e rone. Çdo shpresë, çdo premtim, fund t'lumit ro. Dy lule me një kopsht ke, me tash jënë tha. S'ka mo cingrime telefonave as SMS. Po m'kujtohet muhabeti par për mes email adres. Çdo prekje ftyrës tonë sonte mu m'dje kom dhimbje t'madhe, mrena po du me cek. Apo do me dek ose me m'pa mu dek ose me m'pa të vujt ktheu në realitet. S'un e lëjmë fajin jetim se edhe na jem to. Asnjoni se pranim fajin, fajtor të dy jem bo. Tash merr frym shtirë me mu nuk je. Kush kish thonë që 3 nëntori qa shpjet bjen? Shpirt kallzom qa u bo. Kush ke fajtor neve me nëndo. Nëse menon që unë e kom faj, ende unë ozën në gishtë mbaj. Vuajtja mu më kaploj, kujtimet e vjetra i kërkoj. Ende të dua shtinë në kry, shpresoj që s'ka mu yeah. për të dy. Kom kërcnu, t'kom rënu, ama kur nuk t'kom tradhtu. T'kom dasht, t'kom harru, kur s'kena mu bashku. Ta boni menja jote që tha s'dush mu kom me mu. Du çdo sen me harru, okej, kuva e dashni surzu. Se mallkoj kohën as, ditën kur t'kom pa. I mallkoj njerëzit që të keqen na kanë bo. U nisa shtunën se e di që kom takim. Në rrugë më ranë men që si jena bashkë keni kujtim. Se deshtë njerën që të mirën ta ka menu. S'boj pjesë një jetën tonë që ondra tu realizu. Se keshi keq kur misha vendimet për ty. Kok na kom pengesa jote, mund është me shly. S'm deshte që kjo që jam se e lirë si e kon. Një ditë kejt sanat bëhet bon, ulesh me non. Gabimet që i ki bo, gabimet që je ka i bon. Veç mi diçka i tutna që atër ka mu kon von. Shpirt kallzom qa u bo. Kush ke fajtor neve me nëndon. Nëse menon që unë e kom faj, ende unë ozën në gishtë mbaj. Vuajtja mu më kaploj, kujtimet e vjetra i kërkoj. Ende të dua shtinë në kry, shpresoj që s'ka mu kon von për të dy. Shpirt kallzom qa u bo. Kush ke fajtor neve me nëndon. Nëse menon që unë e kom faj, ende unë ozën në gishtë mbaj. Vuajtja mu më kaploj, kujtimet e vjetra i kërkoj. Ende të dua shtinë në kry, shpresoj që s'ka mu kon von për të dy. Kallzom ma t'kujtohen fjalët e tua. S'muj mu konë bashk edhe pse të dua. Ama pse shpirt, a ki naj arsye? Jo thjesht sen s'po du mu kon me tyje. 16 vjet i musha jetën ndryshe e kuptova. S'po du mu kon lidhje se mo u lodha. Nuk du me vet për pan, du qatë kom qef me bo. Më fal po une qështu, besom s'un t'lo. Se jena në lidhe gati mu shumë 3 vjet. As një ndryshim s'kena krejt njejt kanë met. T'kom dasht, po du, s'po du, mundo, po për gjithçka o vonë, sa m'ki dasht e kom po. Nuk ka që s'po du, veç po du mu kon rahat. Kur dan qytet me mujt, me net me shoqe pak ma gat. Nëse ti e din qa don unë, mo nuk përzihem. Me di që as ti e lumtur e as unë i lumtur s'nijem.